just a little secret. I didn't hear the sirens. I didn't wanna see the. Përshëndetje, yjet e mia, që është ky prezantim me këtë bluzën shumë unë, por ka qenë një ditë shumë e mirë, të ma shofi Andi si e kam për bluzën moj që listën, më nëzori për jashtë, do kërkoj në shpi në Gjermani, se më thotë mos mi vish bluzët, edhe unë mirë që i vesh, po ja bëjtë pisë, keni pak shumë juve, edhe sot e nisëm ditën, sot e kemi nisë ditën që në orë nëndë, ora është 4, e kam larë këtë shpi, e kam shkundur, e kam përkullu do lape, bufet, të gjitha, vetëm frigoriferin do e lajt tani, se do e kemi do bëjmë pazarin sa të vjandi. Është një ditë shumë heftot, po bje shi, po bje shumë shi, si e pat edhe juve nuk e di sa duke shi, u ajo pima e madhe e pat sa tunë dej, unë po bëj fasule, mësak nuk isha mjeftu shumë fasule, por kisha qiqera, që këshu i përtjeva bashkë, fasule dhe qiqera. Të gjithë të unë që janë njësoj, janë njësoj, edhe unë i përra gjellë njësoj. Se kisha shumë pak fasule, nuk isha kujqoja, fasule grosh, nuk isha kujqoja, edhe i përtjeva me qiqera. Tani rrugullova të gjithë në banjën tomë dhe këtë këtu dhe koridorin, tani të laj një vrap frigoriferin, se sa të vjandë të ikim të bëjmë pazarin e javës. Se e inte sot jemi gati për pasar jabe, frigoriferin e kam bosh, që kështu shpejt e shpejt të laj. Preferoj të laj kur është bosh, se e kam më kolaj. Ku i kam burra, shive kje këtu, ka dalë kja Aldi në ofertë për gjithë grantë. Se pak, shësaj mi. Kërriqe zinqin edhe e të rejqe. Për mi lidhë grantë, në market. Ja ku erdhëm në shtëpi. E përshëndetje njërës. Erdi dhe Andi u la, edhe më lashe të qitja flokët të mrapa, edhe më thamë... Më thamë unë të pastrej qitë të mrapa. E ti ku e ka që vizën, se më vjezër me atë regu, dhe i këtu. Po kjo, edhe pak zemër. A, zemër miku të dore dhe pak. Edhe i sëndim. Spare, dhe ti si ka bërtit të randi, nuk më bërtit mua gati kur, seriosisht. Edhe më bërtit ti, po fajn se ke ti, fajn e ka mund, që t'le ty. Të ndorë, edhe thash që pati kytë, në kati. Edhe bëm pazarin tek Aldi, morëm, kemi marrë shumë gjëra kësa rade, morëm 132 euro pazar, morëm një koli uj. Gruja kështë këpët zinqirës atë gruja. Ditën. Po, cak është një ka. Morëm vezë, edhe burri domë të plot vezë, dhe unë ditë për ti të burri do jabë vezë, edhe pse... Morëm... Unë gjithmonë e marrë shumë pëtë madhe, 15 që. Si që 15 që kjo bësej? Nuk e di kjo bënë 3 euro, se... Si mos është 15 që? 15 që, unë gjithmonë që du da marrë 3 euro. Po, urdo. Sprite. Për grumë, 2 litra. Sa lek janë, të është shpejt e shpejt e litra. Nuk e di për zotin. Nuk e di, si pash. Asur e për këtë. A ti shumë, kemë edhe ju Aldi. S'kam tira në Aldi. Edhe kola. Se bëjshë, për to këtë, për ato tjerë. Pizza, brun pizza, është kjo ka dhe salcë më brënda, do në 2.2 euro. 2 euro këto pjeshkët peta shuqe. 3 euro 2 kile gjusë patate. Se e të sigur kisha... Shumë lekan. Biskota këto italianet, edhe këto 2 euro. Se i morë, si që morë në parën. Salat, 70 cent. Spanjolja ime. Patatim për gruën, sepse do i bëjmë avokado, kjo përte 1.5 euro. Cherry, domate qërëshi, 1.5,
domatet më të mira që ta andi në Gjermani. Ato janë mjerë të ashtë mjerë, të dyja të... Ku jemi se s'po kusohesh? Edhe këto që ta andi janë shumë të mira, këto 1.7. Edhe ato të janë super. Do më thënë kjo firma, 1.7 euro. Gjithmonë këto si janë që marë grek, gjithmonë. Se më shkojti njëra që është 100% grek, pandaj është super i mirë. Po, dhe me ishte me ofertë 2 euro. Kripe, duam na kjo e shtrojnëta. Shive, është kjo kripa. Është 90 cent. Po, 80. 80. Edhe bëjmë gjithmonë luft. Erë si shefi 30 cent, nuk e di që është ajo. Luft. Po, do këtë ajo është deti, kjo është mali. E, fshatarina. Qumësht. Qa? E në Maldin. Fileto pule. Fileto pule, ishte bërë super me ofertë, 1 kg qys. Ishte bërë 12 euro dhe morëm 2 cop, po duhet t'i ndaj dhe t'i fusë në frigorifer, se s'mon t'i bërë ashtu. Salc. Salc, dhe dhe cent janë këto. Kërullia. Salmon, ishte bërë dhe kë me 10% falas gram, do më thënë. Ky është 7 euro, 330 gram. 7 euro? Po. Vyftek, ky është i shtrejnët, ky 320 gram, 5 euro 20. Edhe unë nuk e duhiq. Edhe për andin e marim, dja. Unë nuk e duhet dhe për andin. Ky është 2 euro, kjo është 3 euro 50. Ka të gjoda unë? 2 euro 20. Unë i dashuroj këta. Se mos të ka përë si nësë mund. Shësi më duham. Ka të dashuroj, është super fare. 2 euro 20, është atë 2 euro. Ama kujdes është edhe një me mishderi. Dikush në është ta e hau, thëmë kujtës këtë po. Kjo, se e mori një randi dhe flakon. E ka marrë një në mishderë e flakon. 1,20 euro ishte kilja bananës. 2, kështë së më kam qëfë. 2 funguj se i do andi një 80 ishte kilja. Kjo, salc. Salc, kjo ishte 1,60. Po. 1,60. Unë këtë disë e gjithë. Shlak, se e ha andi këtë rikot në përshpida në këtë. E kështë ashtë. Kjo për nësishme në të ta. Qajnë? Sa e kapë në limon, jemi fikzu me e si e temi limoni, sinjora? Gjithmon. Sinjora! O, sinjora! Po, se e kapë ti ta, po, o, sinjora. Këto ishin 1.20. Sa e mështë në të? Prap kos. Mam, që dojtë prish në njeri. Prap i grek tjetër. Prap një grek tjetër, se ishte me ofertë ta 2 euro. Po e marun, për që njeri kam përqen. Do, për qim, për... Chipmunksin, që ka një men ato që ta aldi chipmunksa? Ato ketra. Ketra, jo, jo, jo. Kërpun. Kërpun, dhe s'ti kam provu në një është kështu, ta është ta marim, 90 cent ishte kjo. Morë mbrojqet. Dibu, dhe mbrojqet, kështu që mbrojqet, e gjithë tjetë me që ato. Se di që e them gabim. Mol, kjo ishte, se maj mend. Mollë. Të edhe këto nuk i majmë në cale kishin. Mollët? Ishin 2,20 mos nga bëjë. Mata me morejnë të në dovët. Karkale, i cëpo ja kam futur kotë, sepse janë... Një e kam marrë me aromë, një e kam marrë me limoni. Ska gjo. Sa e ka? Dhe jo të mirë. Me hurët e redhe me borësi... Edhe me... Sa ka paska jo të mirë. Edhe me këshu. Do t'i hajmë. Këto janë 320 gram... Jo, 225 gram dhe ishin 3,70 euro. A marrë kërë 2 speca, 3 kërë fërë 5 euro. Do bëjnë nese specat në bushme. Këto janë të shtrejnë të këto specat. 2 euro kilja. Oh? Po, një ananas, 1,70 euro. Mish. Paskaj, duhet hapur se do prishet. Masi e ram tokaj, do prishet të një. Mish të kërë njërë. Nuk e mbajmon, sa le kishë. E gjigane grue, do prishet të. Dy bageta. Dy bageta që andi nuk e shofi kurajin. E kur si kam parë, ato dyje që thash para videos saj të më dhe që bu market, prapë si kam uvër. Je e në gremur, se bëm cheese night po hajde. A po, bëm i nga dhe cheese night. Salat, prapë. Salc, se kish angel pa salc, pëndaj kam bajt disa lojëre salcash. Ullim, prapë. Dardha kam nga në këtë dy mujë pëse ta uvër. Po jo mërë se ku vajtëm në treg, mërë ndarë dhe një asë dy javë s'kemi. Ky qaj është shumë, shumë, shumë i mirë, ky i Arizona.
e provuam rreth në kaluar, na pëlqeu shumë. Ishte 1 euro 80. Kemi marr kish me pjesh, këtë kemi marr me mjedër. Kaç kemi marr? Po, jo, ka dhe avokado. Kemi edhe 4 avokado që nuk e di sa. Sa mbajmë? Bornica. 3 gram për gruaja. 2 euro. Këtë djathë që nuk kuptoj sa ku e që e kënë pri. Ati është një sektor i tërë me djathë, në industrisë e madhe kos. Po i gjeti me deti? Ja qaj gjemë burri, ja është për shukosi. Që ka qaj një qifë? Po të thash që i ke futur keq. A kërë do e tregoj edhe këtë video. Ka tërë copë shumë, edhe këto është gjitha shkun. Edhe një tregoj e pak qangre. Një morëm tiramisu. Se nuk e mbanë të mund të emrin, për ndaj tha të regojnë. Jo, s'po nuk po mbinë të emrin, morëm i tiramisu. Edhe... I thash antit, provoj, përpasa i thash... I thash ndalë, a i nuk ndalje. Jo, nuk ndalë, një lukë hongëra. Një lukë. Nuk nga një lukë, a i shte me alkohol. Edhe i thash antit, mos ha mos e ka alkohol, kishte 1.6% alkohol. E sakatoj gruja. Morëm edhe trangu të tërshi edhe një baget, sa ato i hëngrëm, trangu i pu, janë tërëm fundin bashkë me fasule, kemi ngrënë si menzë. Po, kam kishtë pësakt, si menza Fredi, kanë i menzë Fredi. Po, më të të shkja. Si menza Fredi, gruja. Kemi ngrënë. Fasule, tërshi, bu. Fasule, ju thash, që gjusën fasule, gjusën qishra, po andis ja për i dalë i minqë. Po, shëllino kishtë karotë, ha? Andi është vetë me gjellë që mund të hajë selinon është me fasule dhe nuk e ndjenë. Fasule është dashuri, është favoriti im për zotë. Edhe pyta e kam bëmë më të mirë se mami jotë, i jo tash që i ka bëmë më të mirë. Gjerë, gjithmonë plaka është. Edhe tash në Instagram të bëjë një foto. Gjithmonë është ajo, përse da plaka është nuk ka, nuk e vetë i sëtë. Plaka? Mami, po mami, I love you mami. Mami se kam të rëmë. Les ku ishte këtu më gatoj. Po i bëri fasule. Bonë dy gjella, edhe kam hunger. Sa javë, javë gjysë? Po, sa erë dhe unë? Një javë gjysë, ka po dy gjela, fasule dhe... Si që më do? Ndoshta, po ta bindë një vjerën ti me të nëzirëm në video, se të një të shafë. Po, do vi plaka, mami do më thëmë, më zotë thale, se të plaka, se në jërë më shfiksu këshu plaka. Mami, maron i qikë për video, këshu e shumë tip, po nuk e nëzirëm. Se po fita shumë zemra. Se po në pusë në shafë me babin. Se kom babin gjelozo, shumë gjelozo. Iko! Shka të marrë shkallë e babin, shumë gjelozo. Iko mjerë se e papjera i me këtë video e kriuan. Për gjithë kjo dhe i shumë, kushtoj 103 euro. Po, 102 euro, tani ne të dy do i sistemojmë këto. Se nuk duke më zë më hanzen këto. Po, sa këtë të te, burë. Mos i itë se do i rëzosh. Do you know where secrets go? 'Cause I've forgotten mine. They've slipped out of my control, and you know where they hide. Your love's a little heavy. You're touching me already, and it's working up my nerves. You should probably forget me, 'cause I'm terrified you'll get me when I'm at my worst. It's not too late to let you know that you're in love with a ghost. So run! Pack up your bags and run. Just gotta run. I could whisper through the things and watch only you crawl. Puppet to your love for strings, but it's not love at all. My ego still plays. Shëndetje nga dita 2, ja flokët, me di që po më përqenjë shumë, edhe pse unë kam fiksim që i mbaj këshu dhe mami më bërtet, mos i bërë, o përtisëm, sa këse të shisë më bërtet njëri, mos i bërë ashtu, ja dhe flokët e mi që sua kam të reguar fare, shikoni sa shumë janë rritur, mi se po presë që ti rrisë edhe ti ki në Shqipëri dhe ti presë të Gjena, se mi qanë fare prerjen, edhe ti luej të kjetë mirë, dy parukerët e mi,
por shikoni sa bukur i bëra. Tani ju vë pak vajin e gëzuës. Ky vaj shkon, jesh zakoni shumë, se është shumë vaj i koncentruar, shumë i trash si vaj. Aromë nuk ka, dhe më thënë, po të marrë që janë këtu ka aromë, aroma mjaltit fix, mbam pak aromë, një gocë, një parukere që kam pas vajtun, që mundi për këtë aromën, por nuk mbam në flokë gjatë ditës. Që kështu, ja vlenë se 20 euro është 20 ml, por shkon shumë kohë, sepse thasht, dy pika mjaftojnë, se është shumë i trash si vaj, edhe i bëjmë pak shtu që mos na elektrizohen, edhe pse probabiliteti është 100% që të elektrizohen. Bëra dhe veshjen për sot, kam veshur një fustan të bardhë dhe gjatë, kam veshur këtë këmishën boçelli, se do dalë me atë shoqën. Burning like a fire, what you gonna do when it crumbles down? Watch it get higher, down to the wire. Will you let it burn till we almost drown? Higher, goodbye, honey, where do we lie? Where you're headed, am I going? Dhe po dalë, dhe unë jam ajo që dalë në mes të Gjermanisë në shi, me fustan të bardhë. Vesha të këmishëm, por e hoqa, se po binte shumë shi, edhe vesha këtë pullovrën dhe fustan të bardhë, në shëllas më kam shiu se bëra e të i dukshme. Bëra gati dhe po i kitë të takoja të shoqen. Shikoni si u bëm flokët, Gjermania sapi. Përshëndetje, sot nuk kam folur fare, anti mori pushimet, tre javë, thash anti dhe kuptosh se që është... Tre javë, vetëm e grunë dhe në YouTube-in. Dhe kuptosh se që është puna në YouTube që sësha që letë sa duhet edhe di si tha. Si kletë është i thash, vetëm e tarë ti nga brava vetëm për... Për qifet e tua. Po, imagino YouTube-in, e se bëjmë shaka, po janë treja pushim, me si grunë YouTube-in. Edhe andi e ka super qef YouTube-in, si që ka mund. Oh. E kështu, t'ju tregoj, që a ishin këto veglat që ka marrë gruja, thët bori, që ka marrë andi, sa le këbo njerë? Ishte një euro, 22 euro. Te, tete. Se ishte 28? Jo. Po. Jo. Po ti i pagove, ti i dhe likën. Që thot të dako? Nuk dhe i tragen të të gjitë, dhe i t'i këthejmë. Shtalë është dhe? Po pra 28! E kapin vini këto, shkën i vitë pësaj. Po, shkën të satë, se janë shumë thonë, yeah, shumë erë thonë. Po. E kapin ka... vitin, se 12 herë i bëjmë thonë në vitë. Hadi shala për 2 vjetë. Këna ble, tregoj. I këshim të tregoj, pra se i morën dorë. Nuk i di, di që pagu 28 euro thotërë, si unë thash 22. Po që për 6 euro? Të jam përthojnë, bon. Afru e një, thoi që kemi ikur, kam ikur në 3 dëmë, që ti gjej dhe nuk e gjeta atë base rubber, isha la bëm pun njësoj kjo, mora këtë si përfundim, kjo, base 6 në 1, nuk e di a do bëjt të njëjtë në punë, nuk e provoj, këshu le të unë 6 në 1. Ashtë e për flokët si. Po, është e për flokët. Unë do e provoj edhe do ju them, përveç këtyre mora. Të rgoja të njërën që njërën ka marrë? Mora primerin. Si e se i zonëndi. Mora primerin. Afroj? Si e se zezë, shife mirë. Vanilje. Por e zove vanilje njërë. Po shife të këtu. E kuqe?
Lexoje? Lady Ferrari. Ajde, Lady Ferrari, ajde, Sonja Ferrari. Oš, kokuća ima. Kokuća ke vjera. Kokuća je vjera, ne se vjera. Ja, kiša kuptimi që kokuća ima shtu dhe të vja Ferrari, to kokuća. Beqë përshën... Beqë përshëndetëm vjerën time, përshëndetë ati vjerën date. Në përshëndetë amë tje. Përshëndetë më... E kisha për... Kura përshëndetë në tali vjerën. E përshëndetë e mirë. Kupute. Kështu këto mora, dhe të bëjmë pizzën të animandin. Unë si grua model një ditë buk, po një ditë buk jo. I do pëse e bolna ke ka tu burkana për robin, është nërë për to pisli që që. Edhe mora vajta tek reve, mora dhe artichok. Se më thandu që ke bëhë atmosferë. Pasak që se ka bëhë gruja. Mjë më qesi. Të e gratë ma zjarën në ty. Gjë jo e kam desa të zjarën. E dhe mjë bëri si njërës. Nga e shtuna jo në parë me andi pushi. E dhe djena dhe ona dhe marta. Nuk e di pse jam ka shumë emocionuar. E dhe onë. E dhe për... Edhe bërra shpiti shpiti të pancake, se po më prishe Nutella, dhe thashtë si të përshi. Edhe ja hodha mjellit, dhe thani t'ja edhim si për. Nuk kanë dale se t'i kishtë shumë të bukra, se i bura treshe në t'i kanë, nuk në përgjësi i bënjishe. Dhe ato që ka marrë mami andit që janë silikoni, ishin perfekte për pancake, se pastronin atë...
t'i kanon shumë mirë. Ana ua këshilloj, nuk e di a janë toksike si silikon që ta përdorësh. Nuk ka pepara ima që nuk janë toksike. Nuk jam informuar, bëj mirë që të lexoj për këtë gjë. Por kështu për përdorim janë super. Edhe po shtrojmë mëngjesin dhe do ikim në një vend të këndshëm. Kam pa një kështjellë këtu afër, ndoshta do shkojmë atje, se është e hapur nga ora 10 deri në 12. Ajo që vjet pavajtur në Garden Centrum. A që për shumë rrugën që racon autobusin. Shkema tje se i ka rajnë vëvërës. Dhe sot që nga një dit e vrejntur, por prap e ngrot. E bukur. E bukur, kurse nesër dhe të rjavën është djel. Dhe me zi shko presim. Dhe sot shko nga dreka dhe njësë të kërë. Po, por unë që se si dhe vesh, unë vesham shumë të rrasë e kam fëtot. Gruja kam rëte i gruja. Po, kurse anti nuk ka fëtot. Edhe e shëtë që diqme, se vete në qendër shef njerës me gjup, shef edhe njerës me mund shkur të ratë. Shef edhe me lagurisht e një, ta këtë. Lagurisht s'kam pas një. Njerës, unë kam tiket, kam tiketin 29 €, që është në Gjermani, që morë të jam më hëngër, dhe e që më shatë të gjithë që i le lekët në për trena, edhe unë bura gjeshtin kokës, edhe thash po blem abonen. I bura unë, boje. Edhe e blem di etiketën, e kam në telefon, mendoja se ishte na një vash, kënë stablija, 4 herë të klikoje diçka ti e pje lekët edhe shëndetje. IBAN edhe ato të prëna të? Vetëm se duhe një IBAN Gjerman edhe një adresë Gjermane. E donë të se zbën këto të thënat. Edhe nuk të vinë të asjelin tiketën në shpi, por e kam në telefon me barcode. E tani, po, edhe tani duhet kemi në gjithë kohës bateri. Unë jam njeri u mëj pa përgjeshëm, kur vjen puna për telefonin. Edhe për ofertën time të dashur, se unë u thoj në Gjermani. Për telefonin të dyja, për bateri një dhe për ofertu. Po, dëmë thënë që do lidhje që kam me telefonin. Nuk jam në ata personat që jam e fiksuar të kem gjithë kohës në dorë. Në kamerën po. Po, kamerën po, kamerën se arrojnë asë një vend. Telefonin, valla, i nuk e di si nuk e humbë. Asë nuk marë njëri, asë nuk më merë njëri, jam këshu pfff. Edhe këshu po ikim të autobusin. Watch her get higher, down to the wire. Will you let her burn till we almost drown? Higher, goodbye, honey, where do we lie? Where you're headed, am I going there too? I don't wanna ask why, wanna give this a try. I never really know what's going on.
Erdëm. Erdëm me pakun, dhe nuk e dim në janë tonat apo të rejas. Po ishin të rejas. Edhe vajtëm sot, pim kafe atje, taj kopshti. Ishte shumë, shumë i bukur. Shumë, më ka shiu shumë kafe atje, jam knaqur. Ishte shumë afër që ne i tregoj gjenë që blebe. Nuk e dim, po. Shkartë në cenë, gjumë që i tojte. Bleu këtë. Sa bukur. Êshtë të në që. Edhe u zumë e grumë. U zumë e grumë, për që. Hajde më këtë të qofin dhe kohën. Pse u zumë e grumë? A gjemi shmonë. I kina dhe ju graqo. E marën, se marën. E marën, se marën. Edhe më thash, anë të marrë të bëjmë foto, të bëjë sërë që të Ikea, thë mos e kam më lirë, se ta që kam etiketu, nuk e në qërë një kam më trena. Po, shë shurë. A të gjokë? Qështë për të keqës? Edhe më tha. Ikea shurë rru. Ne pushim! Ka kosto. Qa kosto? Koha. Shë kosto ma madhe. Për të pushim? Ne, dhe e blenë tani, shë shurë. E blenë 20 euro. Edhe kemi marrë që tu, isim lullet. Pasaj vetëm morëm pakot dhe dujë shofim tani. Në qëtë se jam tonat, do bëjmë një video kastile, se do në avim shumë gjera nga temu, për shpinë, i kemi marrë për vjeshtë, edhe po të regojmë, që kështë po i hap njërë se s'pon nga kërështja i, më në janë të mija të për të reja, se më se po presë të mija të. She galvanized me, steady like steel, back on my feet, living for the thrill again. Loving for another day. She satisfied me, gave me what I want, just what we need, never too far away. Loving for another day. But she asked for something more. She asked for, yeah, she asked for something beautiful. She asked for, yeah, she asked for, she asked for something beautiful. She mystifies me, tell me what I did wrong. Dhe dreka është gati për atërator me kose edhe me kumbuj edhe speca. Ua kam bënë këto që më të dytje në tanë që kumbuj. Dhe ja. Më gruja. Dhe këtë kamerën për e majhë kështë trenët, të vëdhe mësë më shani. Drejt. Ja këtu. Këtu. Këtu? Unë zdalë këtu më da. Po ule që i këdorën për poshti, jo për lartë. Ashtu. Dhe ja ku dollëm. Më gjaka vete një kapusheli vogën atë. Bishdil. Një bishdil. Që pëse dini fjallën bishdil e dini. Unë ose kam pasit nga erë se kam pësë. Edhe ka qenë skenë kur e kam mësu, ka qenë makinë edhe mirë që s'ndalli makinën qeshme të këti me fjallën pishtin. Gjithë në si, hëngrëm drek edhe po dalim. Po ikim, nuk kam shtrasë, po ikim të primarku, sepse duhet shofë ca gjëra për shpinë, se me shumë mundësi... Si ishte në plan primarku? Primarku ishte. Jo, ishte nga to që afetit. Ah, mirë. Nuk po e mbanë të mirë. Ishte në plan, këte është djeli. Kishim në plan që t'ikim të marim Adidas Sampa për mua. Por nuk e dje do i marë, do i shof njerë. A do më pëlqenë, se jam dalu para një shpije dhe për më shofim duket. Edhe, kështu do shofim, do ikim kam shtrase. Përveç asaj përstaj do ikim të primarku që thash. Do shof edhe një dy gjëra për shpi, se duhet marë të dekore për vjeshtën. Se kam... Mirë pashëm se marrë në lehet. Prej markët. Edhe kështu. Edhe me pim në një kafe.
Këto kemi në plan. Po dalim, po shfrytëzojmë burin, me që është pushim. Edhe ju dojmë marrë me vete, po pa shpenzimi. Ju hajde një keni gratis. Ju e keni përshira. Ja ku erdhëm në shtëpi pas një ore që rri në internet dhe kërkoj për një rrip edhe më shit kështu fufum për mata i me sa mirë, fufum t'i ikin që gjy që ikin fufum unë nuk ble online njërës nuk jam person që kam shumë qef të ble online por t'ju tregoj se qëfar blem sot në bishëm që sa e bukur edhe pak gruja po dhe e ka marrë vetëm 5 euro ma e patë mu 5 euro 20 edhe me bukra e keni për asysh ku e ka lërë një briku në vetë që u gricëm se i thash do e gjesh më lirë e pam sot e depot home ishte 17 euro dhe ishte dhe me 30% ullje kjo e ka marrë 20 euro full price se ku e ka bën një zot e di Lata, e ishtë dashurije, bro, që pamë sa i bugrë është. Sepse ato që pamë sot ishte, ishin gold, edhe morëm këtë, shikoni sa i bukur. Tada, ishte 17 euro ishte, ishte bëma ofertë 8 euro, nga 8 euro kishte 30% ullje, dhe këbati 5 euro kjo. Edhe pyta atë gocën që a ke dhe një tjetër, jo, ta jo e pa në sistem vetëm një kishin. Ma shumë e bukur, shumë e bukur. Shumë e bukur, të ta pëm të dhe oma këtë. Pastaj vajta unë të këtë dyqani, që goca duhet të vini dhe quna, sepse ka për të dy. Këtu të këne është 5 kate. Po, të ishe prejre të pjesë më së vodë. Që? I morëm qaf burat, morëm qaf burat, gota hajtë rikëtur e një leket, sa bukur, ju pojë në sajtë. Edhe kështu, mora vetëm një kanë atjere dhe këtë e kisha me pishmallë, se mu duk shumë. Gota më të shkonë, se nuk ka shkonë të asë gjë, asë burëm, si lini. Mora të Tomi, Tomi Elfiger. Tom Djali. Të mora nga 50 euro, e mora 20 euro, ka këtë detajën këtu me simbolin e flamurit. Tomit, mrapa që shkruen, edhe pak fare këtu në fund, por nuk e mora për se është Tomja apo jo, po kam një si kjo e Zarës, e ka marrë 15 euro, ma ka sharë burë një ditë sa ma shpifi sa nuk e vesh dhët më. Shërin dhe mje. Më tha të dalin tullet këtu, të dalin këtu. Për zotin më kërin dhe mje, ke frikë me kritiku, më zotë fare, ke frikë me dhonë gjusë më. Ja, që ndonë. Po shumë mirë, më tha, unë isha vetë të shqendit, është mene se kjo trika shumë bugur. Po, dhe është material shumë shumë i mirë. E të brusë nuk banë... Edhe për këta shqyë, thash, po e marrë një firëm të mirë, nga 50 euro ishte po 20 euro. Edhe thash, po e marrë, është ekstra lartë, që më rrinë të bukur, edhe nuk më tregon të shumë tullet e mja fantastike shkëndësore. Edhe këto blema, si që ti të blema ta gjëra për market, një 17 euro. Se nuk nga mjaftoj shumë dhe... Të gjuse 50 euro e sipër, gjithmonë të në qefi për gata tullet fantastik. Se nuk nga mjaftoj 130 euro pazar që bëm, po bajte me gjuam e 17 euro sot. E që e për emocionuar që jam, tëra, kam gjithur. Kjo mendoj se është si verë, mos e fokuso andin, kjo mendoj që është si verë, por ledzon që është me bostan. Edhe jam shumë kurios dhe ta provoj këtë. Edhe kështu, Andi do gjej një film, filmi është... Do Andi do shofi ju... Juve, storia di un grande, amore! Juve, bëse për pak më rëmë, sa shura nënë të... E gjusë, e mu për dëshurin e ti parë, se Andi më thotë mua që dëshurin e i më parë është Juvja. Dhe ne... Fajstë të është plaga, po, edhe Juvja... Imagino ku jam mona! Dhe unë dhe Andi kemi qënë në takim të parë, në parat të dytë, kemi pas qënë të lokalit të pa Juven. Në karastis të pa Juven, të këvogu më zërbëj? Po, të këvogu. Këta Ivani për balë? Po, ku ka pas qënë një lokal që jepe Juvja. Për qësit mërsh atere? Atë mërsh a këtë dhe shpise, nuk dinte medalë. Nuk dinte, i thështë të takovi filan vën. Me dhe balatë për që gjithë atë bimë. Se unë të kam denqër 10 vjetë në Tiran, por për fatin tim dhe tërsin tim që talët, këju unë Andina kam njohë në universitet. Edhe unë kam marrë në qërëshorë... Gjitha para fare.
Unë kam marrë në qershor, të parë pra se në klasë ishim, ditën e parë të kam njohur të klasës. Po kuptim ditën e parë dhe ti kur kisha ardhur. Jo, më kisha qenë në qershor unë. Shkolla tani në qershor. S'ka ardhur 2 vjet para, 2 muaj. Kisha 4 unë. Po, hajt, 4. Edhe kështu dhe tallë tani dhe më thotë mund të kam marrë në fshatin dhe të kam po njëri, thotë. Si mendon ju? Edhe tash po më merr prapë në Gjermani dhe vazhdon po. Po gjithë jetën do të marr me vete. Mora dit, mësova shqiptari, po tani do të marr. Mora të më plasë, erdha me. Tani dash mora në Gjermani. Çdo 10 vjet rri e marr erës, domethënë, e marr e sër diku tjetër. Mas 10 vjetës, ishala, zdo ta marrë këtë du ta lejë me 3-4 fmi, ishala 5 fmi të zotin, tash zotin. Edhe dërish të dërish. Shumë të më, lajtë e posë, shumë ke bretërë. Edhe kështu njërës, dita jonë, sot, nuk e dim që të bëjmë nesër, jemi kështu si janë. Po, për të anën kam qëtë një gjë super, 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 duper të bukur, edhe kështu, American style. Ska një A ti ku do me shku, ti... Unë dhe ima i... A më se shumë bukur e shi dhe... Si të është bukur për ti? Gjese si ju të shikoni të këvlogur që do bëjavën tjetër... Me ka që ne po e mbyllim video, në shpresoj që t'jeni knashur edhe juve, sa që jemi knashur unë dhe Andi që do ikim në pushim, që Andi ka marrë pushimet. A ma tonën djetë fix ajo po, pushimi, ajo relax. Unë nuk e di, unë kam një vit e gjysë që si kim punë. Se ki? E ki punën, po... Po, unë të qojmë nejse që më gjesë, do editoj video, unë dhe jemë punë. Po, shëtë më gjesë. Dhe pëjtë më gjesën. Që kështu? Po e mbyllim videot, në ishte një kënajsi që në ndoqët deri këtu, kënajshëm, edhe takojemi në videot e tjera me shtatorin, like, edhe me klimin. Subscribe. Edhe një share në Instagram. Kërë një videon, share. Në shpëndali pak, animoni pak. Do ishte një kënajsi për neve, që edhe ne të mundohemi më shumë me të sjellim gjëra të bukra. Që kështu miru pafshim dhe takojemi tek video tjetër.